Shikues Fax News, ju përshëndes, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, kam kënaqësinë të kem bashkë me mua në studio zonjën Mimoza Hajdar Mataj, ish deputete e Partisë Demokratike. Zonjë, përshëndetje, faleminderit që pranuat të flesë. Përshëndetje, faleminderit ju. Tashmë kemi një projekcion të qartë sa i përket zgjedhjeve të 25 prillit. Partia Socialiste edhe një herë tjetër i fitoi zgjedhjet, mori një mandat të tretë. Partia Demokratike, ndryshe nga pritshmëritë, është për herë të tretë në opozit pas 8 vitesh. Por një pyetje e përgjithshme, si shkoi për Partinë Demokratike të gjitha këto të zgjedhjet e 25 prillit? Si doli ajo nga këto zgjedhje? Atëherë unë do ta përkufizoja një projekcion vjedhjesh, manipulimi dhe shantazhi të votës së qytetarëve, i cili çoi në atë rezultat që ne tashmë dim. Partia Demokratike u angazhua fuqishme me gjitha strukturat e saj, në ndryshim nga gjitha forcat politike, partinë shtet, partinë socialiste, apo edhe partit e vogla, nëse do t'i quajmë kështu, por që rezultuan si partia e Tomdoshit me tre mandate, në ndryshim nga këto, ishte e vetmja parti bashkë me koalicionin, me aliancën për ndryshim, me partit opozitare, që kishin një program. Pra kemi përcjell, besoj, të gjitha mediat, fushatën shumë të civilizuar që Zoti Basha bashkë me stafin, me ekipin, me kandidatët, kanë përcjell nga Tropoja deri në Saran, duke prezantuar një program për një zhvillim ekonomik, një program për ndryshim të vendit. Nuk e kemi parë këtë në as të partia, thashë edhe njëherë, partia në pushtetë, partia socialiste, kemi parë një fushat diametralisht të kundërt, një parti në pushtet prej 8 vitesh që duhet jep të logari për atë çka ka premtuar dhe nuk ka bërë, atë çka duhet kishte bërë dhe nuk ka bërë në këto 8 vjet. Kemi parë një parti shtet e cila u fokusua vetëm ndaj sulmeve të opozitës, të kryetarit të saj, dhe kemi parë një kryetar të opozitës, zoti Lulzim Basha, i cili absolutisht bëri një fushatë europiane, u mor vetëm me programin, u mor me hallet e qytetarëve, e prezantoi atë, shkoi der më der për të thënë që ne do jemi alternativa për ndryshim, ne do sjellim. I kujt është faji që kjo alternativë nuk u votua? Atëherë. Për çën pushtet? Atëherë, unë nuk besoj që ju nuk e dini tashmë. Nuk jeni pjesë. Unë shoh ose pash personalisht ose të gjithë shqiptarët pan që partia e cila fitoi zgjedhjet ishte rreth 160.000 vota para, ndërsa i gjithë ai programi i Partisë Demokratike me gjithë dëshirën e madhe mori 160.000 vota më pak. Partia e cila mori ato vota që mori ka qenë prej 8 vitesh partia në pushtet, ka qenë partia në shtet dhe pushtet. Ka qenë partia që ka drejtuar të paktën 4 vitet e fundit çdo lloj pushteti, duke përfshirë edhe median. Kemi pas një fushat diametralisht largët të pabarabart ndërmjet kësaj partie dhe opozitës. Kemi pas shumica medjave përjashtuar disa, duke përfshirë dhe tuaj, kanë qenë totalisht në krah të kësaj partie. Kemi parë një arsenal të pasqyrues të gjitha fushatave e cilës do subjekti politik po ju përfshit tek ato, prandaj po ju përfshit tek ato media të pakta, të cilat kanë pasqyruar me realitet dhe me kohë të barabart fushatën e dy subjekteve, ndërkohë që kemi pas media të tjera në dispozicion të partisë në pushtet. Përveç kësaj, kishim një parti e cila lëshoi të gjithë arsenalin e zyrtarëve të saj, duke filluar ministra të cilët ishin. Këto janë gjëra që do të pritet sipas, dakord, por për të hecur dhe pak më tej, pasi e gjithë kjo fushatë ka shumë detaje. Këto janë fakte, të cilat tashmë po grumbullohen edhe po dërgohen. Deri tani në DNA-në time kemi rreth 90 dosje të çuara në SPAK, përtej atyre që janë referuar në prokuroritë e rrethëve. Pra këto janë faktet, një parti e cila përdori çdo gjë, çdo pushtet të saj për të gjitha këto do të shihen edhe pas hetimeve. Do të shihen pas hetimeve nga organet e drejtësisë në Shqipëri, për cilat
Edhe vetë Partia Demokratike ka dhënë votën e saj, por është një çështje që të formohen, por është një çështje tjetër. Të gjitha këto ju thoni që është vjedhur vota teksa përgjatë një fushate prej më shumë se një muaji për hir të vërtetës këtë herë, keni thënë se ne do të jemi aty dhe do të mbrojmë votën e shqiptarëve, jo vetëm të elektoratit të Partisë Demokratike, por dhe të gjithë socialistëve të pakënaqur apo dhe elektoratit grek. Ku ishit? Ku ishit gjatë zgjedhjeve? Më falni, më lejoni të bëj pyetjen. Ku ishit ju, kur them ju, të gjitha strukturat e Partisë Demokratike apo të gjithë mbrojtësit e votave, kur u votua në 25 prill dhe sot na thoni se vota u vot? Ajo që ka ndodhur deri me javën e fundit apo netët e fundit para 25 prillit ka qenë ajo që solli këtë rezultat. Nuk ka qenë 25. Ju aty ishit pra. Nuk ka qenë 25. Ne aty nuk kemi qenë. Ju nuk dolët në 25 prill. Ne kemi qenë. M'fal, ne kemi qenë të pamundur për të kapur në flagrancë ato që ka ndodhur netët e fundit nga Partia Socialiste. E gjithë makineria shtetërore ka qenë dispozicion që të ndodhë ajo që ndodhi. Në disa raste, në disa qarqe, ju keni konstatuar dhe janë bërë mediatike kur personat të shtabeve të elektorale të Partisë Demokratike kanë denoncuar me raste furgona, apo makina, apo raste të punojnësve të administratës që po mereshin me shitblerjen e votës dhe i pari që është komunikuar apo që është lajmruar kanë qenë policitë e rrethëve. Edhe policia ka qenë dispozicion të kësaj partie, madje ka raste që edhe me furgona policie janë shoqëruar paret e drogës, paret e krimit, paret që janë bler votat. Pra kanë qenë i gjithë makineria e bashkuar dhe Partia Demokratike ka qenë e pamundur për t'i përball, përveç se me alternativën e saj ka shkuar derëm-derë, ka bërë një fushatë shumë civile me programin e saj, me shpresën që shqiptarët do votojnë për ndryshim. Qofsha i gabuar, por diçka rreth një javë përpara 25 prillit ka qenë vetë presidenti Meta, i cili ka thënë: i bëj thirrje partive opozitare të kenë kujdes pasi kam informacione për 1, 2, 3, 4. Apo jo? Po. Edhe ku, edhe në çfarë forme? Nuk e dini se çfarë ndodhi datën 24 prill apo 23 prill? Në çfarë forme, çfarë mekanizmi mund të ketë opozita e një vendi? Kur prej thoni që në vot, nuk prisnim realisht shihnim mbas edhe Partia Socialiste mund të thoshte të njëjtën gjë nëse do ishte opozita. Partia Demokratike ka mbledhur, ka fakte dhe i ka dërguar në prokurori, i ka dërguar edhe në SPAK dhe presim rezultatet. Unë personalisht, qoftë shaj gabuar, po unë s'kam besim as te prokuroria, sepse çdo gjë në këtë shtet është e kapur nga Edi Rama. Sepse paralelisht, nuk unë gjykoj, është mendimi im personal, që prokurori nuk duhet dilte mbas zgjedhjeve të bënte ato thirrje. I gjithë struktura e policisë shtetit, nëse kishte indicie për vjedhje votash, prokurorët duhet ishin në gjurmim, duhet të parandalohej. Në dieni që prokurorët nuk ishin në gjurmim? Në qovë se janë referuar rastet tek policia dhe policia nuk ka reaguar në kohë për të zënë në flagrancë ato dyshime që Partia Demokratike i ka quar, atër kjo nuk quhet reagim, kjo nuk quhet bashkëpunim, është bashkëpunim me palën tjetër. Të gjithë, në çdo qark, duhet të kishin indicjet e tyre, strukturat e pavarura, nëse do ishin të tillat pavarura, duhet kishin funksionuar paralelisht me opozitën. Opozita është një struktur, shtabi i saj elektoral, kaq ka mundësi për të munduar, për të ngrit ato grupe, për ruajtjen e votës, për të identifikuar, të dyshuar dhe për të dreguar tek policia apo tek prokuroria. Reagimi është zero. Si që përmënda dhe pak më herët, janë plus minus 160.000 vota më shumë të marra nga subjekti Partisë Socialiste. Më falni, mendoni se ju janë vjedhur më shumë se 160.000 vota? Tani, në që se dohym të analiza e votave, atyre le të kapim qëfar ka ndodhur me deformimin e sistemit, me krimin që partia në pushtet... Partia Socialiste dhe Partia Demokratike patën shanse dhe ndiku njësoj që me ash vota sa të marrin të nxjerrin dhe deputetë si që ka ndodhur në çdo qark? Partia Socialiste ka ndryshuar kodin pa prezencën e opozitës. Kodin e miratuat dhe ju? Ne nuk e miratuam, kanë gjënë ca kukula, ka qënë ca kukula, është ndryshuar
që në cilin zgjatë për muaj me radhën, është votuar me një firmë. Është votuar në parlament në kundërshtim me marrëveshjen që është bërë së fundmi, është votuar në kundërshtim me marrëveshjen dhe është vendosur dhe është deformuar i gjithë sistemi. Shifrat që po përcillen këto ditë, dje dhe sot, përveç asaj diferencët Partisë Demokratike me Partinë Socialiste, kemi një diferencë shumë të vogël të Partisë Social-Demokrate me LSI-n. Rreth 35.000 vota kanë prodhuar 3 mandate, rreth 100 e sa mi vota kanë prodhuar vetëm 4 mandate. Nuk e votuar shqiptarët të kodë elektorale? Atëhere, nuk janë qytetarët shqiptarë që e votuar po, të po kodë diferenca që... Partia Socialiste, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Mos Raboj ka qenë dhe zonja Hajdari në atryes. Zonja Hajdari është i përket një subjekti tjetër. Imra, ose më sakt, zonja Hajdari, cila ishte si partit... deputete opozitës parlamentare dhe tre subjektet më të mëdha politike në vënd. Nuk e votuan shqiptarët, nuk thanë shqiptarët do votojmë, do javim 35.000 vota për PSD-n që të marri 3 mandate dhe 109 e ka votuar vetëm Partia Socialiste. E ka votuar vetëm Partia Socialiste. Ka 4 firma e flet. Vetëm Partia Socialiste me ndikimet që atëhere, me prapa veprime për të prodhuar këtë rezultat që u prodhua tani. Kure pak që në fillim që nuk do t'ishte atëherë aji sistemi dur elektoral. Ishte bërë një marveshje dhe pretendohej në prani dhe të ndërkomtarve, në prani dhe të ambasadores amerikane, që nuk do prishe kjo marveshje. Për të garantuar zjedhjet e lira të ndershme, u bë një marveshje cila u shkel me të dyja këmbët nga Edi Rama. Dhe u prodhua kjo rezultat që u prodhua. Prapse prape, dhe ajo diferencë votash që ne kemi, nuk i përgjigjet diferencës së numrit të mandateve. Ka shumë shqiptarë që kanë ngel në gjithë Shqiprin të papërfajsuar. Shto këtu numrin shumë të lartë të fletëve të pavlefshme, të cilat nëse do ri verifikohen, dhe ato do kishin prodhuar shumë mandate nëse do ishin. Në fletëve pavlefshme nuk të dhe të Partisë Socialiste. Absolutisht, letë hapen. Në qohë se tani fillon procesi i verifikimit, deri sot ne ka që kishim mundësi të bënim, të dokumentonim shkeljet dhe ato do vërtetohen basi të ri verifikohet gjdo gjë që ka ndodhën. Dekor, këto janë gjëra që do të presim kohën për të parë, për të hapur dhe për të parë të gjitha. Por, sa i përket pse jo të shkuarës, por edhe të ardhmes, kur flasë për të shkuarën, flasë për rrët pak ditë para 25 prillit, atëherë kur vetë kryeministri Edi Rama, apo edhe përfaqësues të tjerë të Partisë Socialiste, thanë se i shtrim dorën opozitës, ose më sakt, vetë kryetarit Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha, për të pasur një bashkëpunim për të shkuar të shqiptarët sa më mirë, u komentua fillimisht si një bashkëqeverisje mbas 25 prillit, më pas u hodh poshtë gjithë kjo ide. Çfarë lloj bashkëpunimi mendoni se mund të ofrojë Partia Socialiste për të qenë ndryshe në parlamentin e ardhshëm, ku nuk do të shohin më shqiptarët ato skena të turpshme sipas mendimit tim personal, ku 120 deputet shkojnë dhe akuzojnë njëri tjetrin dhe nuk merren me punën që duhet bëjnë parlament. Strumbullari gjitha këtyre i kësaj politike të mbrapsht që është prodhuar deri tani është Edi Rama, unë nuk i besoj asnjë propagande, asnjë slogani, asnjë lloj artikulimi të tillë. Nuk e di që ju i referoheni një shprehje të tillë, sepse ato janë e kam dëgjuar dhe janë shprehje, janë zhargone të tij të momentit, ka shumë të tilla dhe asnjë nuk mund merret seriozisht. Sepse ju do shikoni një mbret, do shikoni një sultan, do shikoni tani një kryeministër që i ka, nëse do i vazhdojnë, forcuar pozitat e veta, duke mos bërë asnjë gjë për shqiptarët dhe duke shtuar arrogancën ndaj tyre. Edhe ndaj opozitës. Ju keni qenë atë sallë parlamenti, ju keni parë se çfarë ka ndodhur, shpeshherë jo të gjithë shqiptarët i kanë parë pasi kamerat edhe janë fikur dhe nuk është parë më çfarë përbrenda sallës parlamentit. Çfarë ndodhi? Cila ishte pakënaqësia më e madhe që opozita nuk pranoi më të qëndronte në atë parlament? Unë kam qenë në atë parlament dhe është faleminderit që po ma bëni këtë pyetje. Dogjet mandatet ose i lart mandatet. Faleminderit që po ma bëni këtë pyetje. Unë kam qenë deri në 2017, nga 2015 deri në 2017, pra nuk jam pjesë e grupit partisë. Jo, nuk jam pjesë e grupit që dogjë mandatet. Pra unë e përfundova mandatin në 2017 dhe nuk isha më pjesë listës së re, por edhe në atë periudhë,
deri në 2017, unë kam qenë pjesë e atij parlamenti dhe sinqerisht dua t'ja u them me sinqeritet që jam djerë shumë herë e turpëruar që jam pjesë e atij parlamenti, duke pas në krah apo duke parë në atë parlament persona me precedent penal, persona të inkriminuar, ka qenë mund them detyra nëse do ta them unë në gati 30 vjet eksperiencë, ka qenë detyra më pak e vlerësuar për sa i përket paktën karrierës time në një parlament ku ti je i detyruar të ulesh apo të kesh përballë apo të kesh koleg persona që kanë kryer edhe vrasje, persona që janë marrë me drogë, persona pra ka qenë një parlamenti nuk është më tempulli i demokracisë. Ky parlament prej disa vitesh nuk është më tempulli i demokracisë. Në atë parlament, nëse do ta dish dhe ka edhe organizata ndërkombëtare që kanë monitoruar dhe janë shprehur, në atë parlament nuk kalon ligje për të mirë të qytetarëve. Aty ligjet kanë emra për oligark dhe për të ndarë parcela, për të ndarë Shqipërinë në prona, dikush në Bregdet, dikush në Jug, dikush në Veri. Duke shpresuar që marrëdhëniet me opozitë dhe pozitë në parlament të jenë më të mira, pse jo të bëjnë një punë më të mirë për Shqipërinë, doja të kalonin pak pikërisht tek Partia Demokratike. A duhet ta jap Lulzim Basha dorëshë? Mbas fundit të zgjedhjeve të 25 prillit. Unë mendoj që ajo që duhet i shqetësojë më së shumti shqiptarët sot dhe edhe demokratët në këtë grupim që po them, jo vetëm militantët, por të gjithë ata që votuan në 25, por të gjithë shqiptarët, shqetësimi dhe meraku më i madh i tyre duhet të jetë ajo çka ka ndodhur, masakra që ka ndodhur me zgjedhjet në 25. Shqetësimi më i madh është kur një kryetar deformimi humb disa zgjedhjerësh në 8 vite. Jo, nuk është ky. Nuk ka si të jetë ky shqetësimi më i madh. Shqetësimi është se Partia Demokratike është një nga subjektet më të mëdha politike në Shqipëri, ka një numër mjaft lartë përfaqësuesish, përfaqëson shumë shqiptarë cilët shkojnë dhe votojnë atë ditë mbasi lënë dhe punën e tyre personale për të votuar Partinë Demokratike apo kreun e saj, dhe në fund dalin që nga shumë figura të tjera të Partisë Demokratike, mendimi është personal deri në fund, thuhet që është një projekt sa do i mirë qoftë ai programi hartuar nga Partia Demokratike i cili u prezantua për muaj me radhë, në fund nuk u votua, quhet i dështuar, sipas shumë mendimeve. Sot duhet të vazhdojmë ende të presim sot apo dhe në të ardhmen të gjithë shqiptarët që Lulzim Basha apo kushdo qoftë të zgjidhet kryetar i një partie dhe të ri për 8 vjet në opozitë, të shohim se ç'mund të bëj mbas 4 vitesh të tjera kur në zgjedhjet e radhës, prandaj po ju pyes, a duhet Lulzim Basha të ndërtojë? Nëse po më pyesni dhe nëse doni mendimin tim, më lini të flas unë më shumë se sa ju. Un i përkas ose jam pjesë e Partisë Demokratike qysh prej themelimit saj. Jam themeluese, kam qenë student e lëvizjet vjetorit dhe jam në 300-shen që ka firmosur për regjistrimin e saj në Ministrinë e Drejtësisë të asaj kohe. Pra jam 30 vjet. Ja, kam qenë pjesë e strukturave, kam filluar karrierën në Partinë Demokratike duke mos u mjaftuar në themelim, po kam qenë pjesë e strukturave në seksion, në grup seksion, në kryesi, në këshill kombëtar, arrita hyra edhe në parlament. Prandaj dua që të më lini ta shpreh mendimin tim, çfarë ndjen një demokrate e 100 karaçe, po themi. Po. Unë gjithmonë kam qenë e mendimit, realisht, dhe e kam shprehur në struktura tona, që mbas çdo palzgjedhje, qoftë humse, qoftë fituese, Partia Demokratike duhet të shkojë në një analizë të thellë. Analiza e thellë të bëhet në gjithë kapilaret e strukturës saj. Dhe po këtë mendim kam edhe në këto zgjedhje, që ne duhet bëjmë një analizë, çfarë bëm dhe çfarë nuk bëm dot. Por, përballë një makinerie blerje votash përballë një mekanizmi të kthyer tashmë në strukturë të organizuar, nuk duhet shqiptarët, prandaj e them, nuk duhet shqiptarët apo dhe demokratët të merren me kryetarin e opozitës të paktën në këto momente, sepse shqetësimi më i madh i shqiptarëve është Edi Rama, shqetësimi më i madh i shqiptarëve është deformimi i asaj vote. Pra ju përmendni, shqiptarët kanë shkuar atë ditë, kanë shfrytzuar të drejtën e tyre juridike për të hedhur një votë për çdo subjekt apo për çdo kandidat, nuk e kanë
zgjedhur për Lulzim Bashën, por votat, kur deformohet vullneti I votuesit, atëherë problemi më I madh është pse ne nuk arrim të kemi një sistem të stabilizuar dhe kush e deformon atë. Nuk është momenti për të marrë me kryetarin e opozitës tashmë, që edhe ka rritje krahasuar me 2017-ën, ka një rritje, por as një rritje nuk do ta lejonte përballë kësaj makinerie cila realisht për hir të vërtetës dhe për fat keq qëndron. Kemi gjithmonë një parti në pushtet e cila akuzohet nga një parti në opozit se vjedh vota. Kur do të ishte koha ose cila do të ishte pikërisht mekanizmi I duhur që Partia Demokratike mbas 4 vitesh, le të themi, të mos vinte në të njëjtën shprehje në votën votat. Si do të mund ndalojë gjithë kjo gjë? Atëherë, si do të mund të shkonim realisht përballë votës reale? Duke qenë një qeverisje shtet pushtet monopartiak në të gjitha ke 61 bashki në dorën e një partie, është fakt, pastaj fajin, hajde ta gjejmë. Po është fakt që çdo pushtet është në dorën e një partie e një kryeministri. Të Edi Ramës. Jo pa qëllim, duke qenë edhe një demokraci e brisht, edhe pse me tranzicion shumë të zgjatur kjo ajona, të gjithë ndërkombëtarët kanë instrumenta monitorimi. Asnjëherë për te asaj që është tentuar për mos krijuar destabilitet për t'i njohur zi edhe gjithmonë ka pas edhe OSBE-ja, edhe Odiri, vinë ndërkombëtarët, u shprehën në media gjermane, partnerët tanë gjerman, pra të gjithë janë të shqetësuar që këtu nuk ka një demokraci, këtu nuk lexohet vota, këtu shantazhohet vota, këtu blihet vota, këtu tjetërsohet vullneti I votuesit. Deri atëherë, edhe Partia Demokratike nuk e ka të mundur ta ndryshoj, apo të është e pafuqishme, po rezulton e pafuqishme, fatkeqësisht, po rezulton e pafuqishme përballë gjithë kësaj makinerie që mision qëllim në vetë vete e ka të mbaj pozitat e oligarkve, jo vetëm të disa ministrave të kryeministrit, po të vazhdoj me atë që ka ka njësor deri mësot, prej 8 vitesh, të vazhdoj edhe 4 vjetë për të finalizuar qoftë projektet e drogës, qoftë koncesionet, të gjitha ato që opozita I ka denoncuar. Do të thonë që si pushtet mund ketë akoma dhe një mbështetje më të madhe si pas asaj që ju thoni me oligark dhe me të tjera gjëra e cila mbas çdo ministri është dikush. Dakor, ky është mendimi juaj dhe mbas I dini, unë personalisht nuk I di, po mbas 12 vjetësh mbas se do të jetë edhe më e fortë gjë. Atëherë, nëse nuk ka një reagim, unë mendoj që duhet kemi një reagim edhe qytetar. Të tipit? Të tipit si çdo vend demokratik europian, jo, nuk kanë reaguar, sepse kemi, kur nuk u reagua për përgjimet e legalizimeve, vendet perëndimore, qytetarët dalin edhe pse ju zgjat koha e karantinimit, ose që në fund fundit është një mas për mbrojtjen e shëndetit tyre, për vendosjen e maskës, jo më për rritje taksash, jo më për vjedhje të fondeve të tyre, për tjetërsim, për ulje ekonomike, për mungesë shpresë, për largimet masive nga vendi. Deri sa të kemi edhe një reagim të bashkuar opozitar dhe qytetar në përgjithsi, unë nuk besoj, nuk di mekanizëm se si mund të ndalet kjo. Në ndërmadhe, nëse nuk e një gjë tjetër për shtuar, ju falenderoj. Falenderoj ju. Me zonën mimë. Në studio, pra, në këtë transmitim të drejt për drejt, lidhur me gjitha të se si është një opozitare 30 vjeçare, pikërisht të gjithë këtë luft dhe atë se që përndodhi në 25 prill, ju falenderoj për vëmendjen.